Tashmë ka filluar periudha ujitjes së tokave bujqësore nga fermerët. Nënkryetari i bashkisë Korçë, Thanas Tona, ka një thirrje për drejtorinë rajonale të ujitje kullimit në Korçë dhe për punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike që janë përgjegjës për shpërndarjen e ujit. Sipas tij, duhen marrë të gjitha masat për të mos patur shpërdorim të ujit dhe për të garantuar sasinë e nevojshme të tij për çdo fshat dhe çdo fermer. Përgjithsisht ndodhemi në një situatë ku rezervat ujore në ujmblesin e Gjançit, që është ujmblesi kryesor që përdor në gjithë fusha e bashkisë së Korçës. Situata është normale, ai është në kapacitet të plot, ka mbi 17 milion metra kub ujë. Problemi qëndron tani në shpërndarjen e ujit dhe në përgjegjshmërinë që duhet të ketë drejtoria e ujitjes dhe e kullimit, e cila duhet të garantojë gatishmërinë e kanaleve të parë ujitës, kraut majt dhe kraut djathtë të Gjançit, si dhe veprat që janë në këto kanale, portat, prizat, në mënyrë që të mos shpërdorohet uji, por ky ujë të shkojë në destinacion, dhe njëkohësisht ndërmarrja e shërbimeve publike të bashkisë, e cila duhet ta marrë këtë ujë nga këto kanale dhe ta përdorë me efektivitet sipas kërkesës së fermerëve, dhe për të bërë të mundur rakordimin e hapjeve dhe mbylljeve midis fshatrave të momentit të lëshimit të ujit sipas kërkesave të fermerëve, në mënyrë që asnjë fshat dhe asnjë fermer të mos mbetet pa garantuar sasinë e ujit, por duke punuar vazhdimisht e duke qenë në krye të detyrës të gjithë njerëzit gjatë kësaj periudhe ditën dhe natën për të mos e lënë ujin që të shpërndahet vetëm në mollas edhe në fshatrat që janë në afërsi të rezervuarit dhe fshatrat që janë në periferi pasonë mbeten pa ujë. Tona mëtej ka edhe një thirrje për vetë fermerët. Fermerët nga ana e tyre duhet patjetër që të në bazë të rregullave të kërkojnë në kohën e caktuar të bëjnë flet kërkesën për sasinë e ujit do të marrin dhe ujit që do të bëjnë. Dhe njëkohësisht heqin dorë nga ngacmimi i kanaleve ujice, nga prishja, hapja e tyre dhe dëmtimi, të cilat pasaj vetë ata do t'i vuajnë, sepse mbasi garantojnë ujitjen e kulturave, edhe te prica e ujit është i dëmshëm, nuk është interes tyre, por të mos përsëriten skemat të mbajtjes ujit, të argjimit të ujit, të quarjes ujit dëm në disa fshatra dhe mos ujitjen nga fshatrat e tjera. Në këtë periudhë Tona u bën thirrje të gjithë institucioneve përgjegjëse për menaxhimin e ujit që të jenë në krye të detyrës për të mbështetur fermerët që të garantojnë rendimentet e planifikuara. Sipas tij duhet përgjegjshmëri e lartë dhe një kontroll i vazhdueshëm në mënyrë që të shkojë mirë edhe ky sezon ujitës për fermerët.